Trupat ruse që luftojnë në Ukrainë kanë thënë se po dërgohen në Kasapan me një mesazh të regjistruar për presidentin Vladimir Putin. Ushtarët e mobilizuar nga rajoni siberian i Irkutsk thanë se ata ishin dërguar në betejë pas një mbështetje duke përfshirë armatimin, municionin dhe inteligjencën. Presidenti rus Vladimir Putin njoftoi një mobilizim të pjesëshëm në shtator të vitit 2022. Më pesë shkurt të këtij viti, Instituti për Studimin e Luftës me seli në Washington tha se Putini i kishte vënuar planet e mobilizimit. Ushtarët thanë se fillimisht kanë shërbyer si trupa të mbrojtjes territoriale përpara se të transferoheshin në një brigadë në rajonin e Donetsk të Ukrainës lindore. Thanë se ata u dërguan në betejë pa qenë të përgatitur. Avdivka ka qenë në qendër të operacioneve ofensive ruse në javët e fundit, dhe shtabi i përgjithshëm i Ukrainës raportoi të dielën se forcat e armatosura të vendit kishin zbrapsur sulmet në qytet gjatë 24 orëve të fundit. Në këtë drejtim, ushtarët rus të mobilizuar në urdhrat e komandantëve separatist nga rajoni Donetskut u dërguan për të sulmuar zonën e fortifikuar të Avdivka pas një mbështetje artileri, komunikim apo zbulim, citohet të ketë thënë një luftëtar i pa identifikuar për gazetën ruse The Insider.